Nisim me programin e pasdites. Përshëndetje. Është ndjesi e mirë kur arrin në një farë moshe suksesin e punës tënde. Kështu e dhon, arrita të shohi suksesin dhe mirësin e punës sime. Unë jam një zonjë e punësuar dhe kam dëshirë që të jem e përkushtuar ndaj punës dhe detyrës që më është besuar. Dhe kam harruar që është koha të mendoj më shumë për vete. Është koha që të kem familjen time, por unë kam harruar veten mbas karrierës sime. Nuk jam e vetme, kam shumë shoqe që kanë mbushur vite që duhet vendos ose ta lënë përgjithmonë veten në shijimin e karrierës, që s'mendojnë për jetën e tyre. E shoh kohën e fundit, gjithnjë e më shumë me bëjnë dërmend për veten se si do vej puna ime. A është interesant të kem vetëm karrieren apo të kem edhe familjen? E kam vrejt që disa kolegë apo shok të njohur kanë ba një hap që të kenë më shumë shoqëri me mua. Unë disi ju jam larguar. Tani me kujtohet ato, por tani ato kanë familjet e vete dhe i shoh të gëzuar, dërsa unë kam nis të mendoj, sidomos në mbrëmje, që mbyllem në shtëpi dhe shoh vetëm katër murinjet e shtëpisë. Nuk dëgjova këshillat e mamas që më thoshte, gjeje dike se do mbetesh vete. Por unë mendoja që do t'i kem prindit aty për gjithmonë, por ja që iken edhe ato, e unë tani flas me murin e shtëpis. Ndoshta është tepër të them që isha një ndër vajzat më të bukura të shkollës dhe një ndër vajzat më të bukura të fakultetit. Kur kisha në atë kohë gara mis të qytetit, zëja vendin e parë, por ja që s'me vlen asnjë sen ai titull. Moshatarët e mi e kanë gjetur partnerin e jetës, tërsa unë jam në kërkim, por ku të kërkoj akoma se di. Nga angazhimi për punë, një ditë mundesh të udhtoja larg se kisha disa detyra. Dhe një ditë po udhtoja me tren dhe isha në kupe vetëm pa asnjëri. Thash me vete, edhe këtu kam fatin të jem vetëm e s'ka me ke t'i shkëmbej. Dy fjalë. Në stacion hyri njeri për që kishte edhe ai mjaft i moshuar, të 50-at ndoshta në atë kohë. Ashtu mendoja, që të jem e sjellshme kur hyri i busjesha dhe më erdhi mirë që dikush së paku do jetë aty në atë kupe, mos të jem vetëm tërsisht. Skaloj shumë dhe mu afru afer dhe më thot që zonjë kam disa fruta dhe pak verë konsumon se kalon rruga më shpejt. Me të vërtet rruga kalonte, ne nisme biseden dhe njëkohësisht konsumonim fruta dhe verë. Rruga ishte gjatë dhe duhet udhëtuar tër natën që të arrija ku unë doja. Dhe kështu nisme të kalonim në një bised më të këndshme dhe ishim pak në ndikimin e rrugës dhe verës. Ishte ullur pranë dhe në një farë kohë ndjej dorën që po afrohet dhe për çudi as që bëra ndo një hap që t'ja dryshoja drejtimin, por e lashtë të vepronte qëfar kishte mendu.
i punsoj edhe gishtat, pasi mi largoj në njërën anë të voglat, dhe tani gishtat veç po punonin. Se kisha ndjer atë veprim që prej kosh, se s'kisha pas kohë se doja karrieren. E tani po e lejoj të vepron të një i moshuar, që as që e njëhja dhe as që e kisha par do njëherë. As mirë kujdese sa që punsoj edhe mikun në një farë kohë dhe unë, as që mendoja apo isha në gjendje të mendoja, se qëfar po ndolte. Akoma s'kishim arritur në vendin ku doja të shkoja, dhe i moshuari doli duke ma lanë një cop letër me emrin e ti dhe numrin e telefonit. E mora në dorë dhe e vreja dhe mendoja, po për çfarë ma dha këtë letër. Desha ta gjuaj për dritares atë cop letër, por nuk e di se si e futa në çantën time. Mbaroj udhime dhe unë arrita, mbarova punë, shkisha dhe u ktheva për sëri karrierës sime. Pas disa diteve mbas udhëtimit e që isha në punë, diçka nuk ishte si që duhej, dhe kisha si temperaturë dhe të vjella. Mendova të ndoj një eftofor e stine si zakonisht, dhe vazhdova pas një dy ditve pushim të punoja për sëri. Kaluan edhe disa muaj, dhe unë njësa të kuptoj që atë mbrëmje diçka kishte ndodh, dhe ajo tani është këtu me mua. Kaluan edhe disa muaj, dhe unë u bëra nën për herë të parë. Se që zakon të këne, nisin ato bisedat, jo me ke e jo kush, dhe dikur edhe vet u përzita. Dhe një dit, mua mu kujtua që diku e kam atë cop letër nga i panjohuri. Vendosa ta kërkoj dhe dikur e gjeta. Zdia qfar të veproj, ati të regoj apo jo. E qfar ti të regoj, qfar do kem më shumë. Pra, mendoja pse mos ta di që ai diku ka një evlad. Vendosa ti të regoj dhe pas një dite ja arriti në adresen që i kisha dhen. Nisen biseda tona, si që dihet dhe i them, që s'ke kur far detyrimi ndaj meje, se jam vet e aftë të vazhdoj jetën. Në atë moment u largua, por ishim në bisedë shpesh se si është e rritet e kësi bisedash. Dërsa bisedat të pa punve nuk ndalonin, gjithnjë sjellje në vëmendje, sjellja ime. Me këtë të panjohur në fillume të njiheshim më shumë, derisa një ditë më tha që aje ishte vetëm dhe ashtu s'ka asnjë pengesë që të vinte tek ne e të jetoj në shtëpinë time. Ashtu u ma dhe tani jemi bashkë dhe jetojmë në një shtëpi. Por mendja nuk më hiqen nga koka se kush isha dhe kush jam, vetëm që pata karriere në vend të parë, e jo vetëm vetën time. Dhe kjo sjellje ime e dikurshëm është rezultat i kësaj që po jetoj me një të moshuar që është më shumë se 15 vite më i madh se unë. Edhe pse akoma bisedat të pa punëve ndëgjohen nga një herë se paku u paksuan tani. Që ju them unë juve, gocave të cilat janë si puna ime? Ma mirë asnjë fjalë, mendojni vetë dhe veproni si të doni. Shiqus të ndyruar, faleminderit dhe vazhdoni dhe me tutje të na ndiqni.
këtu jemi për ju. Miru pafshim.